Penel, deshte me shkruaj diçka? Jo, deshta 1-2 fjalë sa i përket krejt asaj që kemi kalu edhe na me të vërtet du të me konë krenare, kemi bo një emision shumë të mirë. Kemi kalu shumë mirë me zveti, sakrifica ma e madhe ka qenë për djemët që janë në regji edhe për kamermanët që na kam përkra edhe me të vërtet edhe Kanal Dheshi na kam prit mënyrën ma të mirë të mundshme para emisionit, mas emisioneve, do me thonë çdo gjë ka qenë fantastike. Sakrificën ma të madhe e kam bo Genta dhe Gjuda sepse do të për ditë më regullu, ju nuk e dini që është, do me thonë, është një sakrificë tepër e madhe, duke marrë parasysh që Genta është edhe non. E vërtet. Bravo jesë qoftë Gent për sakrificën edhe për qa keni bo, do me thonë, typët të mas pari, mas je dhe non për dhe Gjudës. Bravo jesë qoftë. Lërik na me profën jena musafir. Ka qenë edhe me letë në kraj jush. Falemderit shumë, na me profën nuk jena ishtë letë, na jena të zorshëm, për që ata që jena të zorshëm, na dojnë njerëzit. Ka po disa momente ku këgja të zorshëm. Apo kuptan, na jena të zorshëm, na jem, po. Apo një për që ata... Kesh bëtu mi. Për që ata na dojnë njerëzit. Na jena munu mi ofru popullit diçka ma speciale. Edhe me qenë të letë për Loriku. Mja letë të fa. Mi ofru ma speciale dhe me qenë të letë nuk shkon. Nuk shkon e. Duke di që edhe populli o lodh me temat, me gjanat, është kampionati botnor, na nashta edhe pak edhe jemi lëshu, pak edhe kemi bo sakrificë në aspektin personal që jemi lëshu, pak me deklarata, me kështu që me bo ma interesant edhe me qenë edhe populli dhe publiku të knaqen. Po për te i krejt këtëne, trajner, originaliteti do me thonë nuk ka mungu asnjëherë.